Po qysh ma ka kajtë e o Zot. Tana të mirat. Po vallaj. Stormi mas këmena, oh. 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 E di gjë, është mërzit ky Slimsi, është mërzit Slimsi një gjë, se ti s'e ke vesh pulën. Dhe priste nga dënimi jot, priste që të varnin mes shtëpisë. Aha, qashtu ka prit. I ka jep zon shumë, shumë i ka jep zon vezës. Ka gjujt me tank. Nuk priste të bënin. U me tank. Nuk priste të bënin pulë. E shumë të tha ta bënin gjel. Ka prit që të dal jashtë pa shumë. E, ade, ko, ko, kur ka thonë televotim edhe me vesh pulën, ki ka kup krejt. Prandaj ka dalë nga vetja mbrëmë. E, po, e more po, vesh çka kishte bërë. E more vesh çka kishte bë. Kishte heq lëkurën e buzës. E kishte heq lëkurën. Po, e di, e di që ka bë filma. Ja tha Danja, që duket se sikur ja ka bë me vezë ky. I ka ra lëkura mas dy ditësh si riqebulli. E di, me qa në gjendje me bo, po e di që në gjendje me bo mërë këta, po këta në gjendje me gishtin synë jashtë i vetit, o vlla, për veç me dalë ti jashtë. Po boll e boll, ti boll, se atë veprim që ke bërë ti kundrejt meje njëherë, nuk është i justifikueshëm fare. Ri, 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 dëgjo. Që në gjendje me bo, Ola, me shti kompirat në gji këtu edhe më bo. Boll, ore. Për loj. O boll, ore ti që lëviz me brek nëpër shpi, se na ke hap zorrët e barkut. Do shikojmë ty si lëviz ti. Kompirin e qërum, kompirin e qërum me shti njëri në gji. Ore, nona jote dhe gjyshja jote, ku i mban lekët? A nuk i mbajnë këtu lekët? Ça i bjen? T'jenë të pamoralshme, nona ime po. Dhe nona e gjithë shqiptarëve këtu i mbajnë lekët. I mbajnë lekët këtu? Nona, gjyshet, po. Po, po, lekët, po, bravo, bravo. Po, po unë mbaj çdo gjë. Po, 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 kompirat qërum ju. Po unë i mbaj, se aty kam xhep dhe aty i mbaj, se dua. Që ishte ajo kështu? Ajo, ky që lëviz me brek. Po si lëviz? Ti e di se që lëviz. S'më ka ra kompirat qërumi, po nonën tem të sill në për në të sill në për kamera. Inovacion, inovacion. Tu sill nonën me kompira. Inovacion. Ja. Po, lëviz unë. Ja, ja, ja. Nëna Sabahat me kompirat qërum të sill kamera ju. Patate, thonë Kosovë. Patate, a? E, me kamera në dorë të filmu. Edhe aq ma pak paqetën e donit me lon pak ma nalt. Këtu edhe adin. Të vjen inati se si vesh do ti. Që këtu sillet femra nëpër shpi? Që këtu gjithë femra nëpër shpi? Po, ashtu sillet, se ça ka? Dangerous. Ty pse të shkojnë sytë aty? Ty pse të shkojnë sytë aty? Apo, pse të shkojnë sytë aty ty? Se motra e më ka kop dohoni, A din, edhe ti ma reklamon këtu në gji dohonin, ha, unë e kom dohonin, se e kem shef dohonin krejt. Mos i vidhe cigare ti pari. Natën e mirë. Pse të shkoj sytë aty, shtini këtu patate, hajde mere. Jo, jo, nuk ta bëra ashtu. Nuk ta bëra ashtu. Hajde, mi së kuni. Ashtu të ndesh ti. Ashtu të ndesh ti. Se rri Gjesti me boxer? Si të shkojnë? Jo, jo, Pi këtu hi, unë isha atje prom, me ato temen të bardhën të modhen, më shel isha, më shel isha. Pi këtu hi, pa më po hi, Veshu! Kum pa! Ore, vishu si zog, more! Jo, ore, nuk tash me brekë se ishe i mbuluar. Ik vish veshjen e zogut, more! Mos mi kqyr haletët ta për të po thot kjo. O, Bona, vish zogu. Ore, nuk po ta njëri, vetë mi trego me brekët dja. Haletët ta për trup t'i kqyr vlla njëri. Po pse jo femrat e shpishti? Jo, qysh po boj mu haletët të se jo. Pse jo femrat e shpishti duke lëviz me brekë? Pse jo është? Pse na josh ti? Se qesh dhe vetë. Pse na josh? Imagjino të të joshi ky. Se vin me të shkurtra, me boksera. Të të joshës ti. More po çora pi gjumi qashtu tani po vesh ta more vëlla. Jo, jo, ti ashtu shkon fli gjumë, ashtu çohesh, ti gjumë fle tërë ditën. Ky me brek është i lezetshëm. Po jo tani se s'do e shikojmë këtë që tundet nëpër shtëpi. Po ti mos i maj sytë aty, ngri sytë më lart. Po tani kur e kam larg do shkoj, shkon i shkreti, se unë shoh edhe këtej. Po me boksera është i shkreti. Tundet ky flet. Po apo doket naj sen, apo doket naj sen e çuditshme? A s'je mësume më parë? Nuk dua të të shoh pikërisht. Nuk dua të të shoh ty. S'don, as unë s'du kopira me po në gjoks, po i pama. Gjoks. Kopira, po ti ç'më ke me gjoksin tim njëherë? Se të shkojnë sytë ty aty është Jo, se po ta... Është përgjegjësia jote. Ja, unë s'po ta kur s'ta kom bo Ola. Nuk e shoh. Hajde merri, hajde merri kopirat, hajde merri, hajde merri kopirin. Ku s'ta kom bo, hajde merri kopirin poshtë. Ti mu, ma bone, hajde merri, hajde merri kopirin. O vishu, vishi. Fature se na hape zorrët e barkut. Po, hajde merre kompirin, po. E shtini këtu kompirin, tha hajde merre kompirin. U po. Ore, hajde merre dhe ta kisha fut në xhep, po kishe shanse dhe ma merje. Që të thosh, hajde merre. E, a di çfarë rane ka bën pram, në prime, për cigare që i thësha e kem sheftu. Tu u sill me ato të modhen xhibone xhepi që ka që ka xhepi, e theke s'kom xhepa, që ka xhepi babi asajna. I ka shti 14 paqeta më në e kanë zonë, e s'ja kanë zonë një paqetë cigare me shti. Pa kishe të mush me paketa, mo. Ku ku po Jo, farane? mo jo, e di kishte paketa kjo. E di, e di. Kjo paketa ti ka pas këtu, atë e fuste Ku këtu. me për shetë të fol që ka xhepi bab, pas ko pas ku me shti dohonin. Kur the E di dje se- s'kisha xhepa, ti thosh, a? Po se i kisha full. Me rana, I unë kisha s'muj me full. përballu. Po, po, ti Me vetëm me rrena, dhunë. Gerta Ti Gixharin, vetëm me po. dhunë. Me Ti rrena vetëm s'muj me me dorë dhunë. përballë. Pasha Po, Allah, prit, Ja, more, Zola, po, shko se prit. mirë. Nuk kam fuqi me rrena. Shko se mirë, Ola. S'kam, me të vërtet kur dush. E di ti, e, me.